Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Ju kujtohet Bertina e Bigut, ja ku ndodhet sot ajo. Një nga personazhet më të njohura të showbizit, Bertina e cila fitoi famë përmes spektaklit të Bigut, ka marrë vëmendjen e të gjithëve me një ndryshim rrënjësor në jetën e saj. Pas një kohe të gjatë në heshtje, ajo ka shpërthyer sërish në skenën publike dhe të gjithë janë kuriozë të dinë se ku ndodhet sot ajo. Bertina, e cila ka qenë shumë aktive në median sociale, ka ndarë imazhe nga jeta e saj e re, duke shfaqur një anë që shumica nuk e njihte më parë. Kam ndryshuar dhe jam rritur shumë si person. Tani jam e angazhuar në projekte të reja dhe po jetoj jetën time në mënyrën më të mirë të mundshme. Ka shkruar ajo. Kujtojmë që pas përfundimit të spektaklit, Bertina vendosi të ndjekë pasionin e saj për modën dhe estetikën. Ajo tashmë është një influencuese e njohur duke ndarë këshilla stilimi dhe mësime për kujdesin personal.